Të dashur, të rinjë të reja, është me të vërtet një emocion i madh që të ritakohemi përsëri. E imagjinoni kur kryetari i Rinis, Kristian Demokratë Gjermane, ju falenderon që keni qenë crown team në protesta, në demonstrata, do jeni crown team dhe në crown ton. Fjalet e mia për t'ju shprej mirëjohjen për sakrificën e jashtëzakonshme, për përkushtimin tuaj për demokraci dhe për liri në këtë betejë që kemi nisur dhe që do ta çojmë deri në fund me një fitore për çdo shqiptar, nuk mjaftojmë. Por mlerni t'ju them që jam kaq i kënaqur sa qeni ju të gjithë bashkë që jemi këtu dhe 10 herë më shumë për këtë mundësi të parë sot, këtë të jente mbrëmë, e cila nis shënon edhe nisin e turit tim kombëtar për Rinin, i cili do shtrihet anë mban vendit, dhe që këtë ta bëjmë, këtë nisje ta bëjmë në një prani kaq të shjuar, të nderuar, me miqtë tanë nga Gjermania, me kryetarin e forumit rinor, e Junge Union, bashkimit rinor të partisë tonë si motor, partisë më të madhe politike në Europë, fuqisë më të madhe politike të partisë popullore europiane, partisë kancelares Merkel, Kristian Demokratëve Gjerman, Tilman Kuban, me delegacioni që e shoqëron, me deputetet e Niedersachsen, me dy kryetarët e bashkive, të gjithë antarët e Junge Union, të gjithë pra antarë të forumit rinor të Kristian Demokratëve Gjerman. Të falenderoj për këtë mundësi mikun tonë për ershëm, fondacionin Konrad Adenauer dhe drejtusin e sajt Tobias Rüttershoff. Dhe forumin rinor të Partisë Demokratike, kryetarin Belind Kliçin. Por miqtë e mi, nuk e nisi me një këmbë të mbarë, e nisi me dy këmbë mbarë, sepse kemi këtu edhe kryetarin e forumit rinor të LDK-s, partisë tonë si motër. Fidanin, të cili dua t'i uroj shumë suksese në parlamentin e ri të Kosovës, ku LDK-ja bashkë me vetëvendosjen pritet t'i japin Kosovës një qeverisje të re, një frymarrje të re, ku rinia kosovare do të ketë një rol të padiskutueshëm për të çuar përpara reformat për ta kthyer edhe Kosovën në një vend europian me perspektivë europiane për gjithë qytetarët e në veçanti për rinin. Por le mos harrojmë ta përgëzojmë përfitoren dhe t'i themi hiqe këmbën zvarr. Përvoja e LDK-s është një përvojë pozitive, po në fakt gjithë përvoja e Kosovës është një përvojë pozitive. Shikoni, jemi njëti komp në dy shtetet ndryshme, dhe në njërin prej këtyre dy shteteve që është dhe më i riu, brënda një kohë fare të shkurtër, vendoset shkohet në zgjedhjet parakoshme, organizohen këto zgjedhjet parakoshme, zhvillohen në mënyrën më europiane, ka një rotacion normal politik të pushtetit. Kjo tregon se ne shqiptarve nuk na mungon asgjë. Nuk është faj i shqiptarve, është kusuri i shqiptarve. Është kusuri një qeverie që nuk ka lënë askënd më shumë në balt se sa ju, rinin e këti vendi. Në tërë dështimet e kësaj qeverie dhe këti kryeministri, dështimi më i madh është dështimi me rinin, e cila po rritet në një vend pa mundësi, pa punësim, pa perspektiv, me rrogat ulta minimale, me kosto maksimale të jetës dhe të studimeve, të arsimimit, në një vend me një klim të shkatruar për kompanit, për biznesin, për ekonomin, në një vend ku për fat keq, fjala e parë dhe kërkesa e parë e shumicës rinisës të largohen nga vendi tyre. Nuk ka pse tjetë kështu. Dhe nuk do tjetë kështu për shumë gjatë. Sepse ky vend
e ka gjithë potencialin për të krijuar mjaftueshëm mirëqenie, punësim, mundësi për gjithë shqiptarët e në veçanti për rinin. Duke bërë të mundur disa gjëra të thjeshta, por esenciale për një bashkëtesë europiane, barazim para ligjit, mundësi për gjithë qytetarët, jo vetëm për një grusht privilegjuarisht, një klim të mirë për kompanit, për biznesin, për investitorët e huaj, që të investojnë dhe të kryojnë vende pune, një reform të thellë dhe të vërtet në arsim, ku në qendër tjetë studenti, tjetë nëzënsi, dhe ardhmja ti. Na duhet një qeveri që ka vizionin dhe pasionin për të vënë rinin e vendit vetë, për të vënë ju të parët, dhe jo interesat e ngushta të pushtetit, interesat e ngushta të një grupi njerëzish të cilët e kanë tradhtuar interesin e përgjithshëm të qytetarëve shqiptarë. Ne kemi këtë vizion. Ne kemi treguar se kemi këtë forcë, këtë fuqi dhe këtë pasion për gjithë vendin e në veçanti për rinin. Megjithatë, sot në praninë e miqve të nderuar të Teksanis, këtë tur bashkëbisedimi, dua rrethpar t'ju dëgjoj. E të përfitoj duke ju dëgjuar ju, shpresat tuaja, sfidat tuaja, betejat tuaja, vështirësit tuaja, aspiratat tuaja për nesër. E t'ju siguroj se në të bashkëbisedim, jo vetëm do t'a dëgjoj zërin tuaj, jo vetëm do të marrë fuqi mendimi juaj, por ju do t'jeni bashkëkuthtar në rrugtimin tonë, së pari, drejt zgjedhjeve dhe një qeverie të dalë nga vota e qytetarëve, dhe së dyti, në bërjen realitet të çdo zotimi, dhe zotimi ynë kryesor është ta kthejmë shpresën në Shqipëri, t'ja kthejmë shpresën shqiptarëve, t'ju kthejmë shpresën rinis, pikrisht për mes një qeverie që punon për njerëzit, sepse del nga vota njerëzve, pikrisht për mes një klime biznesi që bën të mundur që çdo biznes, pavarësisht nga lidhjet apo jo me pushtetin, të ketë mundësin të konkuroj me dignitet, dhe investitorët e huaj ta gjenë vetën e të vinë të derdhin kapitalin dhe njohuritë e tyre dhe teknologjinë e tyre dhe të kryojnë vende pune në vend që të largohen, pra për mes një Shqipërie e cila ju bën ju të zgjidhni të qëndroni në vendin ton të mrekullushëm që ka një potencial të jashtëzakonshëm, dhe mbi gjitha që këtë potencial të jashtëzakonshëm së bashku ta bëjmë shumë shpejt realitet. Realitet për gjithë se cilin prej jush, realitet për gjithë rinin shqiptare, realitet për çdo shqiptar e çdo shqiptare të ndershëm, për ta bërë vendin ton edhe njëherë vendin ku gjithë se cili të ndihet në shtëpinë e ti. Ju faleminderit. Do doja të ndaja një histori shumë shkurtër me ju. Unë vetëm para 3 javësh kam qenë i ftuar në Deutschlandtag, në Saarbrücken në Gjermani, me ftesë Junge Unionit, që është një kongres vjetor që Forumi Rinor i CDU-s organizon. Dhe ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme. Në fakt unë shkoj për të disatin vit dhe marr pjesë, dhe ishte një emocion shumë i madh të dëgjoje temat kryesore për cilat flisnin të rinjt në Gjermani, por dhe nga shtetet tjera që ishin pjesëmarrës. Temat kryesore që diskutonin me të rinjt gjerman ishin climate change, ndryshimet klimatike, ishin data protection, mbrojtja e të dhënave, ishin digital campaign, fushatat digitale, volunteering, si të rrisim vullnetarizmin komunitet, dhe ulja e çmimit naftës dhe ulja e çmimit banesave, qirave të banesave për studentët dhe për të rinjt. Sigurisht, to janë jo vetëm probleme që janë në fokusin e të rinjve gjerman, po janë probleme që janë në fokusin e gjithë të rinjve europian, por ishte e tri situata përsa i përkiste problemeve që kishim ne, të rinjt shqiptarë, kur unë pata mundësin të flisja për problemet tona. Dhe miq tan, me thënë vërtetën, ishin shumë të surprizuar kur mësuan se në Shqipëri nuk ka ende prej 2 vitesh një gjykatë kushtetuese. Në Shqipëri nuk ka një gjykatë lartë. Në Shqipëri fatkeqësisht nuk ka një krye prokurore legjitime.
Në Shqipëri flitet për hapje negociatash, por nga ana tjetër harrojmë se në vitin 2019 në Shqipëri nuk pati zgjedhje, por pati votime dhe miqtë e mi dhe miqtë tuaj e kishin të pamundur ta besonin se në një vend që aspiron të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian dhe të hapi negociatat, nuk zhvillohen zgjedhje me alternativë, por zhvillohen votime. Marrin pjesë vetëm 6 deri në 8% e qytetarëve në një proces të detyruar për të votuar, të kërcënuar me bukën e gojës, me punët e familjarëve tyre të afërt. Dhe nga ana tjetër, sot ne kemi një pushtet lokal të grabitur nga qeveria, të vjedhur, të manipuluar dhe që nga ka bërë turpin e Europës. Dua të ndaj me ju dy statistikat shkurtra. 21% e popullsisë sot në botë, që është 7.7 miliard, është nën moshën 24 vjeç. Ju keni parë në këtë vit protestat shumëta në Tunizi, në Liban, në Kili, në Hong Kong, në vendet ndryshme të botës, ku kryefjala ka qenë rinia, ku ata që janë ngritur dhe kanë rrëzuar sistemet kanë qenë të rinjt. Janë ngritur për ankesat ndryshme që kanë, për tarifat larta në universitet, për çmime të papërballueshme, qirave që kanë për shtëpijat e tyre. Janë ngritur mbi të gjitha për një arsye shumë madhore, sepse qeverit në vendet e tyre nuk kanë mbajtur premtimet. Ndaj, unë do të ftoja se cilin nga ju të pyeste çdo skeptik, çdo njeri që mund tjetë ende, edhe pse e dyshoj sot në favor të kësaj majorance, se të na thonë cilin premtim ka mbajtur qeveria e drejtuar nga socialistët në këto 6 vite. Të na japim vetëm një premtim konkret dhe thonë që po, u premtua kjo e dhënë, ky objektiv për Shqipërinë dhe u realizua në 6 vite. Të bindur të jeni që përgjigja do të jetë asnjë. Ndaj, unë sot si shumë nga ju dhe si gjithë ju që jeni këtu, mendoj se zgjidhja për ne nuk është emigracioni, është Shqipëria, është Shqipëria Europiane, është Shqipëria ku në ballë të punëve të vendit është Partia Demokratike me të rinjtë e saj, me të rinjtë idealist, me ata të rinj që jeni ju, që do të vazhdoni atë mision që kam kryer prindrit tanë. Unë sot dua t'ju drejtoj një apel gjithë të rinjve. Prindrit tanë, babalarët tanë, nëna tona, gjyshrit tanë e kryen misionin e tyre në vitin 90. Ja dolën të vrasin frikën, të rrëzojnë sistemin më të egër diktatorial në Europë, diktaturën e Enver Hoxhës në Shqipëri. Ndaj sot, kjo thirrje i drejtohet çdo të riu që ende jeton me shpresë se Shqipëria do të bëhet një ditë, që të çohemi, sepse fatet tona i kemi ne në dorë. Forca jonë është e pallogaritshme nëse bëhemi të gjithë bashkë dhe bëjmë përgjese një qeveri që nuk mban asnjë premtim, nuk punon asnjë ditë për të ardhmen tonë dhe nuk kanë fokus interesin tonë dhe interesin e qytetarëve shqiptarë, por kanë fokus vetëm pasurimin e disa oligarkëve dhe disa personave të lidhur ngushtësisht me krimin dhe me qeverinë. E theksoj që jam këtu kryesisht për t'ju dëgjuar. Për t'ju dëgjuar gjithçka. Sugjerime, vështrim kritik, frikën tuaj, ankthin tuaj, sfidat tuaja, shpresat tuaja, aspiratat tuaja për nesër, në mënyrë që t'i bëjmë së bashku pjesë të një zgjidhje reale dhe konkrete për gjithë ju. Cila është kjo zgjidhje? Pyetja e parë që mora është si do ta ndalim emigracionin. Po pse kemi emigracion ne? Pse ikin shqiptarët nga vendi i tyre sikur mos ishte vendi i tyre dhe shkojnë në vende të tjera që nuk janë vendet e tyre dhe bëhen njësoj si shtetasit e këtyre vendeve, shkëlqejnë njësoj si ta. Sepse në ato vende ndihen në shtëpinë e tyre, ndihen barabart para ligjit, sepse në ato vende institucionet i trajtojnë një lloj edhe kur janë emigrant. Ndërsa këtu, në vendin ton, ndihemi të përjashtuar. Duke filluar nga parlamenti dhe qeveria dhe institucionet e vendit janë përjashtuese, nuk janë përfshirëse, janë ekskluzive, nuk janë të gjithëve. I takojnë vetëm një grusht njerëzish dhe punojnë vetëm për një grusht njerëzish, nuk punojnë për gjithë. E kush më mirë ndjen këtë sesa ju? Me mënyrën se si ju trajtuan,
pas revoltës studentore, me gënjeshtra që hodhën drejtimin tuaj, ku asgjë nuk u përmirësua dhe gjërat shkuan keq e më keq. Pse? Sepse është rënuar themeli i bashkëtesës. Ai që e lidh qytetarin me institucionet, që është llogaridhënia, që është vota e lirë. Prandaj betejë e parë dhe kryesore dhe hapi parë për dalje nga kriza janë zgjedhjet. Është vota e lirë, janë zgjedhjet e parakoshme, është vendimi i qytetarëve i pandikuar nga krimi dhe nga korrupsioni për zgjedhur parlamentin që meritojnë dhe qeverinë që meritojnë. Tashmë nuk është thjesht e vetëm kusht i opozitës, me cilën nisëm betejën tonë dhe protestat tona madhështore, popullore, ku ju keni qenë krenaria dhe bukuria e protestave. Tani, ky është kusht kryesor i Europës. Është një në 9 kushtet e Bundestagut Gjerman, për cilat foli dhe miku ynë nga Berlini, që përbëjnë edhe udhërfyesin për hapjen e dyerve të Shqipërisë për në Europë. Apo si që tha Tillman, dyert janë të hapura, po nuk mund të hecim ne për ju, duhet futeni ju në të derë, duhet i hedhim ne ato hapa. Prandaj jemi të angazhuar që këtë betejë të parë ta kalojmë me sukses, sepse përmes kësaj betejë në radhë parë gjithë se cili për ju është këtu në moshë votimi, dhe çdo kusht tjetër që vjen pas jush, gjimnazistët e çdo kusht tjetër, nuk duhet ta vënë më në pikpyetje lirinë e votës, por duhet ta dinë se jeni ju fuqia, jeni ju që shkarkoni dhe votoni parlamentin dhe qeverinë. Dhe kjo është Europa. Së dyti, të njëjtën mundësi gare duhet ta kemi në arsim, të njëjtën mundësi gare duhet ta kemi në ekonomi. Mungesa e garës ka vrarë ekonominë, mungesa e garës ka vrarë arsimin dhe ka vrarë shpresën. Të rikthejm garën, të rikthejm konkurrencën, duke mbështetur bizneset, bizneset e vogla, investitorët e huaj që krijojnë vende pune, duke mbështetur teknologjinë e re, teknologjinë e informacionit, e cila po bën një ndryshim mahnitës në planet, të papar në 200 vite, që nga koha e revolucionit industrial, që nga koha e shpikjes motorit me avull, nuk ka pasur ndryshime kaq të mëdha në botë. Dhe ndryshimet e kanë prekur Shqipërinë, por e kanë prekur në mënyrë spontane, sepse qeveria nuk e ka prioritet. Dhe kështu në mënyrë spontane ju e dini fare mirë, foli një zotëri, një djalë i ri këtu që ishte nga një që studionte software. Kolçaku, ë? Kolçaku, Edeni, ë? Po. E dieti fare mirë që një programues i zotin Shqipëri bën më shumë para se sa kryeministri plus presidenti bashk në muaj. Është kështu apo jo? Ja pra që nuk ka nevojë. As të merresh me drogë, as me kriminalitet, as të emigrosh për të siguruar këtu në vendin tënd një jetë me nder dhe me dinjitet. Por ne na lind detyra. Përgatisim kushtet për këtë. Dhe si përgatiten kushtet për këtë? Radh par, duke mbështetur me financime pikrisht sjelljen e kësaj ekspertize në Shqipëri, duke paguar për mësuesit më të mirë që të vinë dhe të trajnojnë këtu mësuesit e ardhshëm të teknologjisë informacionit. Duke i dhënë mjaftueshëm shtetje buxhetore të gjithë universiteteve që e kanë prioritet teknologjinë e informacionit, apo inteligjencën artificiale, apo robotikën, apo inxhinieritë e ndryshme, apo të tjera deg në cilat ekonomia shqiptare ka nevojë dhe ka mundësi të mbështesë, arkitekturën, inxhinierinë e ndërtimit, sepse sot nuk është e nevojshme të emigrosh në Gjermani, as të marrësh vizë për të shkuar për të punuar në Gjermani. Sot nga AutoCAD mund të punosh në Tiranë dhe me këtë program, me teknologjinë e informacionit, të jesh pjesë e një projekti që zhvillohet në Vienë, apo në Kopenhagen, apo në Stockholm, apo në Berlin, apo në Hamburg. Dhe ju sillni diçka shtesë, sepse vetë tregu i punës i Shqipërisë është shumë më fleksibël. Jam i sigurt që aftësitë e tua, Barbara, dhe të arkitektëve shqiptar nuk janë kurrë më poshtë se sa aftësitë e arkitektëve europian, madje mund të jenë edhe më të mira. Sepse frymëzimi nuk na ka munguar asnjëherë, por mungon aksesi. Mungon roli që duhet luajë qeveria, roli lehtësues, facilitues, që ta bëjë të mundur përmes kuadrit ligjor të thjeshtuar, përmes taksave të ulta, përmes lehtësive për biznesin, klimës pozitive, jo tatimorëve, inspektorëve që janë bërë si banda terrori, i kanë marrë frymën biznesit, i kanë marrë frymën ekonomisë. Dhe gjithë dimë që në Shqipëri punojnë vetëm 5 njerëz që janë të lidhur me kryeministrin. Askush tjetër nuk ndihet, nuk i shkohet në punë. E pra kjo duhet ndryshojë dhe ne këtë do ta ndryshojmë. Pikrisht duke ndryshuar këto tre shtylla kryesore: barazinë para ligjit, arsimin profesional me sistemin më të avancuar që është sot sistemi gjerman, i cili quhet dual vocational training, që do të thotë gjysmën e kohës në auditore, gjysmën e kohës në praktik, në praktik pune, pranë ndërmarrjeve, pranë
firmave pranë kompanive ku specializoni dhe merrni në praktik atë që mësoni në teori, të financuar nga shteti. Ka qenë dhe mbetet zotimi im dhe i Partisë Demokratike për të financuar drejt për drejt nga buxheti i shtetit 10.000 stazhe për të sapo diplomuarit për të kryer pikërisht këto ulëse midis universitetit dhe tregut punës, po që kjo të funksionoj, duhet kemi universitete të cilat mbështeten me buxhetin e shtetit, universitetet publike, për të bërë të mundur pikërisht të kapërcim nga primitivizmi. E kam thënë dhe më përpara dhe nuk e them me qef, që unë e di që edhe në fakultetet e teknologjisë informacionore mësohet akoma me dras zezë dhe me shkumës, ku në fakt në çdo fakultet kjo duhet zëvendësohet nga teknologjia e informacionit. Pra duhet kemi universitete funksionale dhe për këtë ka nevojë për mbështetje financiare, jo për fjalë boshe, jo për fjalë bukura, jo për tallje, por për mbështetje financiare. Dhe është kjo mbështetje financiare që do të bëjë të mundur që çdo kush që ka talentin dhe mundsinë për të ndjekur një degë të caktuar ta ndjek atë pavarësisht nëse babaja apo nëna e paguajnë apo se paguajnë dot. Ky nuk është arsimi falas, Barbara. Ky është arsimi paguar, asgjë falas nuk kanë botë. Asgjë falas. Edhe barin që han lopa nuk është falas. Falas është një koncept mashtrus i marxist, absolutisht. Por para se të jetë marxist është mashtrus. Nuk ka gjë falas, por ka. Në qoftë se qeveria thotë nuk do të japun 75 milion euro pronarit të inceneratorit Tiranës që i vjedh dhe i çon në parajsa fiskale me kompani inekzistente. Po këto 75 milion euro do t'ja çoj universiteteve, ku do i them prioriteti im është teknologjia e informacionit, janë programuesit, janë inxhinierët mekanik, janë ekonomistët, janë inxhinierët e ndërtimit, janë mësuesit. Apo ku bëj rikualifikime? Sepse me vërtet mund të kemi një numër shumë të madh studentësh që kanë mbaruar shkenca sociale, por nuk ka vend për ta në tregun e punës. E ka gjetur Europa çelësin e kësaj. S'ka nevojë të shpikim rrotën. Ata që kanë mbaruar, le të themi, degët sociale, gjeografinë, historinë, mund të trajnohen brenda një viti me financime shtetërore dhe të bëhen programues. Ata që kanë mbaruar shkencat eksakte, jo vetëm teknologjinë e informacionit, por dhe matematikën apo fizikën, mund trajnohen dhe të bëhen programues të lartë. Ata që kanë mbaruar teknologjinë e informacionit mund bëhen trajnues. Dhe më njëherë e kthejmë pllakën. E vëmë gjithë të rini me këtë potencial të jashtëzakonshëm që s'kërkon lëmosh, por kërkon shanse, kërkon mundësi, ja japim shanset, ja japim mundësinë dhe të jeni sigurt miqtë e mi që Europa është një treg i jashtëzakonshëm, i etur për krah pune, i etur, jo për krah në kuptimin primitiv fjalës, për mendje, për talente, për vullnet, për punë, që rinia shqiptare, falë Zotit, e ka me shumicë. Demokraci dhe barazi para ligjit. Universitetet që financohen për të bërë të mundur që çdo i ri që e ka talentin për studiuar nuk deprivohet, nuk i mohohet kjo për shkak të pamundësive ekonomike të familjes, dhe ky është propozimi ynë. Propozimi ynë është financimi deri 100% i bursave për ata që vinë nga familje me 9.640.000 lekë të vjetra në muaj, që është minimumi jetik, dhe financimi 50% për ata që vinë nga familje mbi 640.000 lekë të vjetra në muaj, që do të thotë mbi minimumin jetik. Dhe kjo përbën gjysmën e shtesës që ne do të japim buxhetin, gjysma tjetër do të shkojë pikrisht në këtë lloj investimesh, në sjelljen e më të mirëve nga Gjermania, nga Shtetet Bashkuara, nga Anglia, pse jo? Ju e pat, Tillman e mbajti fjalën e tij në anglisht, gjithë e kuptuat. Pse? Rinia shqiptare flet anglishtën, rinia shqiptare po mëson gjermanishtën, rinia shqiptare është poliglote. Dhe ky duhet të jetë standard i pakompromentueshëm, që fillon që nga arsimi fillor, arsimi mesëm e deri tek arsimi i lartë. Anglishtja dhe gjuhët e tjera tuaja duhet të jenë natyra dytë e çdo të riu dhe të reje shqiptare. Pra miqtë mi, mundësit janë të jashtëzakonshme. Potenciali ynë është i jashtëzakonshëm, qielli është kufiri ynë. Ajo që na mban poshtë, peshat që na mbajnë poshtë, peshat që na randojnë nëpër këmbë, nuk kanë të bëjnë me ju. S'është faji juaj. Nuk është dështimi juaj që jemi sot këtu. Ju e dini se dështimi kujt është. Tani të vim tek pyetja kryesore, si ndodh kjo? Bëhet thirrje për protesta. Në radh parë më lejon të them dhe unë, me që jemi këtu në ambient rinor, mos të bim rreth e qark. Leje për protesta nuk merren Partinë Demokratike. Partia Demokratike ju nxit ngrihenin protest çdo sekond dhe do jetë në krahun tuaj në çdo protest dhe në çdo lëvizje që do të keni.
Pa diskutim. Pa diskutim. Dhe duke të qarë që kjo është gjua vetme që kupton një qeveri autoritare që ka vënë interesin e vetë mbi interesin e shqiptarëve. Se shikonin që ndodhi në Maqedoni. Maqedonia e psoi për shkakun ton, e din të gjithë. Të gjithë donin që të hapni negociatat me Maqedoninë, por shumica kishte rezervime për Shqipërinë. Dhe për shkak të kësaj than, nuk po kalojmë njërin të lëm tjetrin, po i shtym të dyja. Dhe prapë ata patën kurajon, burrërinë, shtetarinë të shkojnë në zgjedhje. Ti thon qytetarëve të Maqedonisë Veriut, e jani tani, vendosni ju. Kjo është shtetaria, të vendosësh interesin e qytetarëve, interesin e vendit tënd, interesin e atdheut mbi interesin personal. Kjo sigurisht nuk mund të kërkohet këtu. Këtu interesi i Tiranës ka marr peng Shqipërinë, ka ndalur rrugën tonë europiane, ka ndalur zhvillimin, ka ndalur arsimin dhe është pengesa kryesore. E vetja mënyrë për të larguar sido qoftë është me votë. Ndaj dua ta vazhdojmë të bashkëbisedim. Sonte, nesër, pas nesër në Tiranë, në Shkodër, në Lezhë, në Vlorë, në Durrës, në Elbasan, Korçë, kudo në për Shqipëri. Ku si që më thash, dua në këtë fazë të dëgjoj sa më shumë nga ju. Kemi nevojë të dëgjojmë sa më shumë nga ju. Ta kuptojmë edhe më mirë atë që ju brengos dhe atë që dëshironi. Dhe së bashku të formulojmë në mënyrë të plotë, bindëse dhe konkrete rrugët e daljes nga kjo krizë, të cilat do t'i vëmë në jetë menjëherë sapo populli me votë të lirë dhe të ndershme të vendos parlamentin që meriton dhe qeverinë që meriton. Dhe ky është synimi ynë. Për këtë po bëjmë betejë, për këtë luftuam kur askush nuk e njihte krizën shqiptare. Sot kriza shqiptare është në Bundestag, është në Senatin Amerikan, siç e dëgjuat para dy netësh. Sot çështja e zgjidhjes së krizës shqiptare është shtruar në tavolinë dhe nuk ka njeri ta heq më nga tavolina. Ndihuni krenar për këtë, sepse keni qenë pjesa kryesore, energjia më e madhe. Dhe luftëtarët më bindës për ndryshimin që po vjen. Besoni tek vetja juaj, besoni tek vendi juaj, besoni tek Shqipëria jonë, sepse i ka gjitha potencialet të ndryshoj dhe të ndryshoj shpejt. Dhe ju them dhe njëherë, zotimi im i parë është të kthejm shpresën për ju tek Shqipëria, së bashku të kthejm shpresën dhe ju të jetë zgjedhja juaj, zgjedhja e vullnetit tuaj të lirë, edhe po të keni mundësi tjera, të qëndroni në Shqipëri, të punoni në Shqipëri, të jetoni në Shqipëri në mirëqenie dhe me dinjitet. Dhe kjo mendoj se shërbimi më i mirë dhe atë dashuria më e madhe gentian, edhe më e madhe se sa të këndojmë himnin çdo mëngjes, është ta bëjmë këtë për vendin ton, për rinin ton dhe për fëmijët tan. Sonte, si çdo nat, Alianca për Teatrin vazhdon përballjen me korrupsionin. Dhe nuk e di se si, se ajo është një aliancë artistësh, intelektualësh, por e morën vesh që këtu do mblidhet rinia. Dhe i ka ndërtuar një kërkesë edhe kryetarit Partisë Demokratike, me që jemi mikpritësi, me që këtu jemi në Shpinë e Lirisë, edhe kryetarit Forumit Rinor, që ne të jemi sonte bashkë me artistët. Si mendoni? Po, jo.